je kështu më? Ku ku po shkon kështu më? Po shkoj me ble bukë. Po bles bukë, e? Pa. Ble dhe mu një integrale, po me feta. Po ti po tallesh me mu ti? Po si po tallem, po ku, ku po shkon kështu më, valla? Po iki për protestën, a? Në protestë? Po, burrë i dheut. Po bëhem gati për protestë. Po ça bëhet, si shkoni me ato protestuesit, më? O, me ato kemi kimi shumë me thonë drejtën. O? Merremi vesh pa fol fare, vetëm duke u pa me sy. Pa ti në televizor duket se ju grindeni kape. Jo, burrë i dheut, fare, burrë i dheut, ne jemi gjithkohës tu puthe, tu përqafue. Jo, mo jo. Zemra vllajte, shpirti vllajte. Po, e ke parasysh ti që thonë që televizioni është mashtrim? Po? Edhe këto të lajmeve, i venë ca efekte speciale, edhe duket sikur ato gjujnë me molotov, ne duket sikur i gjujnë me gaz lotsjellës. Ah. Po kështu është qefu, burrë i dheut, u kënaqëm. Hajde, hajde ta provosh një herë. Më shduan të vim protestë, vim protestë. Ç'pu kam protestë? Po hajde bëj gagacin, qeshim i çik. Ça të bëjmë? Gagacin, a? Personazhi. Po, ore. Terzitin. Dil aty mes protestës, kape mikrofonin dhe thuj protestuesve. Gjithë si qeni, nxirrni ka karamelet edhe hidheni kryeministrisë. Jo po them nxirrni byrekët, tani protestuesit se janë aty. Po, thuaj kjo. Një sekondë se po shoh. Ja, se po të vinë dhe kolegët, kështu që vazhdo shijoni dy policë. Faleminderit shumë. Përshëndetje! Të prezantohemi një herë? Jo, s'ka nevojë vlla, se unë nuk do të marr për shpi ty të prezantohemi, ne çike këto muhabete. Po hajde mbarojmë çik punë shpejt se kam punë të tjera unë, hajt. Ore, hajde! Uh, po ti ça shef si buf, ore, që ka harruar pse doli nga pema? Më ti! Na, shefe Tina na kanina. Shef Miri nga Astiri. Avash, avash, avash. I ke marrë me vete të gjitha gjonat që duhen për protestë? Ua, i ke marrë me vete, thot, po unë s'e kam për herë të parë, tu bëfsha. Madje, Kam marrë edhe ca biskota, ca gjëra kështu të nglendisemi patetina, fruta të thata. Ah, sa mirë, po iki të blej dhe unë një bidon qumësht që të bëjmë përshesh me qumësht me protestuesit. E janë terezit apo jo, maj? Do dalim për protestë, nuk do dalim për kafe në bllok. Kafe në bllok mos pi ti vlla, se mua s'më lë mendja ta pi 2000 lekë kafe në bllok. Unë marr petrogaz me vete, e bëj vetë pi një kafe turke për qejf që... Si, si? Po, po. E para, dhe e dyta. Të thash hajde mbarojmë punë se kam dhe punë të tjera! Po prite një sekond, një sekond, ta ndajmë një çik si do e mbulojmë njëri tjetrin në protestë. Ça the ti ore? Ta mbulojmë. Ça the, ça the? Po, ta mbulojmë. Po ti e ke parë veten si je ti? Hë? Po ti je si fasoletë e grisur ama vri. Do mbuloj ky mua, kam burrin unë, më mbulon burri se e kam si batanio dopjo e kam. Ashtu, a? E. Po edhe jorgan me pupla struci ta kesh burrin ti? As më plas fare se ça boni bashkë në krevat, more vesh apo jo? Unë po flas për punë, po deshe të punosh mirë, po s'deshe ule kokën dhe ik, ose ik! Po e atë po të them dhe unë, hajde iki mbarojmë punë se kam punë të tjera të thash, ça thash unë? Po, hajde rë, shi, po hajde se po më merr i madhi. Rama? Rama, po ça lesh Rame, o ku pyes unë për Ramën? Më mori djali i madh, vlla, se duhet t'i bëj ndonjë gjë për të ngrënë. Të vete t'i bëj një kofshë qingji, sa të thyej pak urinë. Kofshë qingji, sa të thyej pak urinë? E. Po kur tulet për të hëngër, ça jepni për të hëngër, ju zebre? Unë thash, thash mos ki se hall me burrit. Jo, më me burrin shyqyr e kam zonjë grua. Duket, duket, duket. E, gjo çik, gjo. Ere se s'të bëj gjë, ç'ke. Dëgjo, në fillim fare, Aha. unë bëja si kotele, Aha. ai bënte si maçok. Eh. Pastaj unë u bëra tigër, ai u bë Dragua! Lepur! U bë burri lepur e? E. E ça i jep burrit për të hëngër tashti karrota? Gjo këtu ti re, bisht ketri! Po ti ku e ke gjysmën tjetër, apo të është djegur te protesta e parë? Më di, më di flet budalliqe se je bjonde? Apo je bjonde dhe flet budalliqe? Ça e ke Skënderbeun ti? Se? Se e paske gjuhën shpatë! Po ti ça e ke Topo Xhixhon ti? Pse? Po hiç o kot pyta. Kot. Dëgjo. Tashti do bëjmë pozicionin që do morim atje në protestë. Në rregull? O, po me një formacion luaj unë vlla gjithmonë, 4-3-3. Tani, në vijë të parë do jenë 4 që do ruajnë ta që janë mbrapa, 3 të tjerë do bërtasin mos shani, 3 të tjerë do bërtasin mos shtyni. Po ti ku je këtu ti se s'po të shoh? A, unë jam Silvinjo të vëfsha. Po, po. Jo re! Se s'ta mbush mendjen, ë? Unë do ju shoh nga larg, kur të lodhen e ju do bëjnë ndonjë zëvendësim, ndonjë gjë. Tre zëvendësime keni, ë? Ore pse s'vjen me ne aty ti në protestë? re? Po, pika aty, po ça, më la mendja mua që të shkoj të vritem aty për 500.000 lekë rrogë. Hajde të thash shpejt se duhet t'i vete t'i gatuaj djalit ndonjë gjë. Hec! Na kënaqi kjo. Më fal po. Kur nuk e vret kjo veten për 500.000 lekë rrogë, do e vras unë veten për 500.000 lekë rrogë? Harrova. Unë e kam 550 rrogën. Po iki.